Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nebina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Prej ngjarjeve interesante që Allah na rrëfen në librin e tij është rasti i Ibrahimit alayhis salam, kur kërkon prej Allahut që t'ja bëj të mundur t'i sheh se si i ngjall të vdekurit. Dhe në atë moment kur Ibrahimi alayhis salam thot: Rabbi arini kayfa tuhil mauta, o Zot, ma mundso që ta shoh se si po i ringjall vdekurit. Allah i madhërisht i thot: a nuk po beson o Ibrahim? Ai thot: gjithsesi, vetëm se po dëshiroj që me mu qetësu zemra, me më pushu zemra akoma më shumë. Atëherë Allah i madhërisht i thot: merri 4 shpend dhe coptoj para vetës dhe grumbulloj. Imagjinoni, i merr disa shpend, i copton atu dhe pastaj i përzin dhe në çdo maje të kodrës, Zoti edhe mas mirë në çfarë vend ka qenë, vetëm se mund ta imagjinoj pak shumë. E lën me një kodër njërën grumbullim të atyre zogjve, tjetërën grumbullim me tjetër kodër, tjetërën grumbullim me tjetër kodër, dhe Ibrahimi alayhis salam i vendos pra në çdo kodër copat e atij grumbulli të shpendëve të coptuara. Dhe pastaj Allah i madhërisht i thot: thirrri ato. Imagjinoj, në kodra ndryshme ato copa, Allah i thot: thirrri ato. Dhe në atë moment që i thirr ato e vinë duke fluturuar. Gjithë ato shpend që ka coptuar, edhe pse kanë qenë grumbulluara njëra me tjetrën, i kanë ardhur duke fluturuar çdo njëra prej. A mund ta imagjinoni, subhanallahu, kjo me vërtetë është me ta rrceth kure çfarë fuqie të madhe ka Allah. I vinë duke fluturuar çdo njëra prej secilës kodër. Shikoni çfarë fuqie të madhe ka Allah. O ju njerëz që dyshoni për ngjallje, si po dyshoni, apo mendoni që Zoti është i pafuqishëm me u bashku eshtrat përsëri? Mendoni se Zoti që ju ka kriju herën e parë, ai ka fuqi që të na ringjall edhe herën e dytë, madje kjo është më e lehtë për ta. Kujtoni se fuqia e Allahut është më e madhe. Ai ka fuqi për çdo gjë. Dhe ky rast i Ibrahimit alayhis salam është prej ngjarjeve madhështore që Allah na rrëfen librin e tij, që me vërtetë është prej gjërave që ta shton besimin dhe që ta mëson që Allah është i gjithfuqishëm dhe i urtë.